Sekretari britanik i transportit të atë shtunën se ka ndaluar përdorimin e një avioni tjetër privat që është lidhur me oligarkët rus. Ne nuk dorim duar kryq dhe të shikojmë se si ata i bëjnë milionat përmes patronazhit të presidentit rus Vladimir Putin, duke jetuar jetën e tyre në paqe, teksa derdhet gjaku i pafajshmëve tha shaps përmes një postimi në Twitter. Departamenti britanik i transportit tha se ka lëshuar një njoftim që avioni t'i ndaloi nisje nga aeroporti Luton në Londër. Avioni do qëndroj tani në aeroport derisa zyrtarët e hetojnë më tej. Nëse shkelen sanksionet që ndalojnë luftimin e avionëve të lidhur me Rusinë, ndalesa këto të vendosura pasi Moskva nisi pushtimin e Ukrainës, autoritetet thanë se nuk do t'rregojnë prondësinë e avionit derisa të kryen hetimet. Deri më tani Departamenti i Transportit ka ndaluar një helikopter që i përkiste Helico Group LLC dhe dy avion privat. Dy avionët i përkisin Eugen Schwindler, një bashkëpunëtor i miliarderit të sanksionuar rus Roman Abramovich.